është e përcaktuar me ligj. Ndërkohë që kemi një shkelje të ligjit e para dhe e dyta një shtyrje të punësimit të mësuesve të këtij viti që kandidonin. Dhe pra ndërkohë janë marrë shkollor pa mësues edhe pa nxënës. Ka pasur në fakt shumë problematika ky vit, ndoshta edhe për shkak të ndrimit të ministres dhe fakti që ajo vjen nga fusha e shëndetësisë, sa të përshtate me këtë fushë të re të arsimit. Në fakt ajo mblodhi të gjithë inspektorët, drejtuesit e zyrave dhe drejtorive kryesore në vend dhe në një mbledhje para fillimit vitit të ri shkollor ju kërkoi që të mos kishte asnjë mungesë mësuesi në shkollë dhe si për çudi, në fakt për shkak të gjithë të mos rakordimit të institucioneve, do të kemi besoj një kaos të mësuesve në përshkolla, por nga ana tjetër edhe rënja e numrit nxënësve ka sjellë që shumë mësues të bëjnë lëvizje të detyruara, pra të largohen nga një vend i sigurt pune që kanë pasur për disa vite për shkak të rënjes së ngarkesës mësimore dhe uljes së numrit të nxënësve, të kalojnë në një të shkojnë në një shkollë tjetër që mund të jetë shumë larg banesës së tyre në një rreth tjetër. Pra, gjithashtu edhe probleme të tjera sigurisht. Mësuese Julieta, po ne dim që bëni gati 10 vite që nuk jepni ndoshta mësime dhe absolutisht mendoj që ju mungojnë nxënësit, por në atë çka ju dëgjoni përgjatë këtyre viteve, si mendoni se ka ndryshuar arsimi në kohën kur ju jepni të mësime edhe në ditët që jetojmë tani? Kjo që tha Kristi tani është e dhimbshme. Sepse detyra e menaxhimit të kuadrit dhe të numrit të nxënësve hapjes klasave është e drejtorive arsimore, e personelit burimeve njerëzore dhe të statistikës. Asgjë nuk duhet lënë rastësisë dhe ditës së fundit. Është një përgjegjësi e madhe qytetare, institucionale dhe morale. Unë ju bëj thirrje të gjitha drejtorive të menaxhojnë të gjitha mangësitë që ka arsimi tani si rezultati i faktorëve që Engji që ju dhe Kristi i trajtuat mjaft bukur dhe këto janë të vërteta e hidhur e situatës sotme, por gjithçka mund të arrihet me punë. Me punë, me seriozitet, me përkushtim. Sepse jo vetëm mbyllja e klasave është realitet, jo vetëm largimi i të rinjve jashtë shtetit është realitet, por dhe ata që kanë mbetur në Shqipëri nuk kanë interesin e mëparshëm për vazhdimin e shkollës. Dhe kjo ka disa arsye. Ata nuk e gjejnë në terrenin e ngrohtë sigurinë për krajen. Pikërisht këto institucione duhet i grupojnë të gjitha, si thuash, deri tek grupet vulnerabël që kanë probleme në përvetësimin e njohurive, që është detyrë që ne t'i mbajmë pas shkollës. Po nxënësit, çdo nxënës duhet të jetë në qendër të vëmendjes. Ai është i vlefshëm për shoqërinë, është e hartmja jon dhe ky përkujdes duhet të vazhdoj. Që ditën e parë që sot dhe unë them që sot institucionet arsimore duhet i vënë gishtin kokës. Në qoftë se kjo është një vërtetë e hidhur që mua si mësuese në pension më hidhron për arsyen se që në fund të qershorit bëshin planifikimet për hapjen e klasave, që në fund të qershorit bëshin parashikimet për fillimin e vitit shkollor dhe që të ketë humbur kjo traditë. Kristi nuk ndodh më kjo? Nuk e di. Planifikimi për vitin e ri shkollor? Shiko, planifikimi nuk është se nuk ndodh, megjithatë fakti që ka ndryshime të her pasershme ndikojnë në sistem dhe gjithçka përçohet tek mësuesi apo tek nxënësi. Po, ne kemi ndryshime udhëzimesh të një pasnjëshme. Del një udhëzim për shembull për punësimin e mësuesve. Doli udhëzimi në muajin e 5 të vitit. Dhe ndërkohë, tani në fund të gushtit ndodhen ndryshimet. Ndërkohë që në 9 shtator fillon viti shkollor. Ndryshime të bëta. Sot, pra, ka ndryshime të vazhdueshme dhe mësuesit janë në një lloj kakofonie që çfarë do marr për bazë dhe kjo sjell pastaj të gjitha ndikimin tek dita e parë shkollës dhe në vijim. Ne dëgjojmë dhe faktin që ndërtohen shkolla të reja, po ashtu patëm reformën e rritjes së pagave tek mësuesit. A nuk janë pozitive këto? Patjetër, nuk mund ta bëjmë gjithçka të zezë dhe të flasim vetëm keq. Ka iniciativa shumë të mira, edhe fakti që ka një përpjekje për të digitalizuar sistemin arsimor, është gjë shumë e mirë. Megjithatë, nga duhet të niset? Absolutisht, po vlerën nuk e kanë muret, e kanë ajo që ka ndodhur brenda shkollës. Kam dhe një mendim se situata në arsim
është me të vërtetë e vështirë. Lëvizja e popullsisë i ka bërë, domethënë prindrit mos e gjejnë veten mirë për të për fëmijët për të çuar në shkollë. Për shembull, një shembull nga Korça po jap, Lozhani dhe Moglica janë mbyllur shkollat. Po. Mirë, po aty ka fëmijë dhe ata detyrohen, ata që kanë mbetur në ato zona, ti shpjen ti zbresin poshtë në Korçë dhe ti lën tek ta fëmijët, le të ngrihen konvikte. Le të ngrihen mendsa, le të mendohet për fëmijët sa më mirë. Të gjitha mund të bëhen nëse ka përkushtim. Po, në fakt është e vërtetë, ose ndodh kjo, domethënë kjo lëvizje popullsisë të shoqërohet me vëmendjen më të madhe pikërisht për këtë brez. Për të ardhur në ndrim. Ndodh edhe diçka tjetër. Ja, meriton arsim cilësor, kjo është edhe një çështje. Po, vetëm cilësor, jo vetëm cilësor, po një rritje të shëndetshme nga të gjitha drejtimet. Absolutisht. Ti nuk mund të bësh diferencime. Zonat rurale ti diskriminosh në një farë mënyrë dhe ti mohosh të drejtën e të arsimuarit. Pse? Sepse ka një rënje të numrit nxënësve dhe është e dukshme. Ndodh diçka tjetër që mbyllen shkollat në fshatra ku ka pak nxënës për të shmangur ndoshta edhe klasat kolektive dhe problematika të tilla. Por ajo familje që ka qenë ka marrë vendimin për të jetuar në atë zonë do të largohet sepse i mohohet një drejtë fëmijës. Pra gjithçka ndikon në emigrimin pastaj në. E kemi thënë edhe herë tjetër këtë, sepse kur bëhet thirrja që të kthehen emigrantët të vinë, si, të hapin agroturizme e gjëra, domethënë ata vinë bashkë me fëmijët edhe nëse ti nuk siguron arsim dhe, është fakti që nuk raportohen sepse ministria mohon të thotë që nuk e pranon faktin që ka mbyllje të shkollave, të klasave. Kjo sepse bën këtë lëvizjen duke bashkuar shkollat, shkollat e mesme me shkollat nëntëvjeçare në shkollën qendër që i thon dhe nxënësit e klasave të arsimit bazë i bashkojnë me nxënësit e gimnazit. Dhe në këtë mënyrë nuk e konsiderojnë mbyllje, sepse i sistemojnë në një farë mënyrë nxënësit në këtë metodën e njohur ligjërisht. Megjithatë, kush ai banori që jeton në Moglicë apo në Lozhan, në fakt e quan mbyllje sepse ja ke larguar shkollën shumë herë më larg se e kishte. Pa tjetër që ka raste drastike që me një nxënës, siç mund të kemi raportuar ne në madje edhe në Shëngjergje, po shumë pak kilometra larg Tiranës ka shkolla që kanë shumë pak nxënës. Sepse edhe ai fëmija nëse ka shkollën në një distancë të caktuar, nuk do ketë, po themi, dëshirën të shkojë me qejf në shkollë sepse ka probleme. Ai më një kronikë të Krisit nga një vit apo 2 vjet më parë. Me një nxënës. Fëmijë, po ke qenë diku në zonën e Shkodrës, po. Pranë Velipojës, diçka e tillë, domethënë dhe ishin një grusht me kalamaj atje që duhet bënim si të prisim për jashtë. Po, nuk më kujtohet tani më emri i zonës këtu në Tiranë, rreth 15 kilometra, vetë se rruga ishte goxha e vështirë për të shkuar, ishte vetëm një nxënës. Dhe çfarë të dhëmb edhe të mërzit është fakti që pavarësisht se bëjmë simi vetëm për atë nxënësin, ai nxënësi duhet ishte i shkëlqyer, duhet nuk e di, domethënë të kishte rezultate të jashtëzakonshme, por në të vërtetë ishte një nxënës i dobët. Si ka mundësi që një mësues i vetëm për një nxënës nuk mund të bëjë më shumë? Donte edhe ambientin e kolektivit të mësonte nga një tjetër.